Nderuara drejtuese e seancës, të nderuar kolegë, tashmë kemi hyrë në sesionin e fundit parlamentar duke kaluar një periudhë të mbushur plot sfida. Tërmetet e më pas pandemia do të ishin një sprov tepër e madhe dhe për shtete shumë herë më të fuqishme se vendi ynë. Por pavarësisht kësaj, fal vendimarrjes së duhur edhe në kohë, është arritur amortizimi të gjitha efekteve negative në mënyrë të veçantë në ekonominë e vendit tonë. Në fakt, nisma që do të miratojmë sot është vijimi i premtimeve të dhëna qytetarëve dhe që do ta kenë pranë në çdo kohë. Kjo gatishmëri e treguar që në momentet e para të post-tërmetit e për të kapërcyer situatën dramatike të vendit, vijon dhe sot me mbështetjen financiare për të gjitha ato familje pavarësisht bindjeve politike dhe përgjatë gjithë vitit 2020. Përmes miratimit të këtij akti normativ në këtë afat, një vit për subvencionimin e pagesës së qeras, ne zgjasim pa kufizim deri në momentin që familjet e dëmtuara do të hynë në banesat e tyre të rikonstruktuara apo të rindërtuara. Theksoj që kjo është një garanci më shumë, kjo mbështetje financiare, që do të vijojë deri në momentin që ata do të marrin çelësat e banesave të tyre. Shumica e familjeve të prekura nga tërmeti, pra rreth 98% e tyre, sot janë në banesa me qera dhe kushteti e financon atë, kurse një numër shumë i kufizuar familjesh në kushte më të vështira pasi kanë zgjedhur të mos largohen nga ambientet e tyre për shkak të ekonomive të vogla familjare. Por pavarësisht kushteve të reja të pandemisë, procesi i rindërtimit po ecën me ritme të kënaqshme dhe një proces që edhe për vende shumë herë më të zhvilluara do të ishte një sfidë e madhe. Për herë të parë në këto 30 vite kanë marrë jetë kaq shumë programe transformuese, jo vetëm në infrastrukturë, por me impakt direkt në jetën e qytetarëve. Aktualisht janë përfunduar 1000 shtëpi, ku të gjithë janë futur banorët dhe janë në proces rindërtimi rreth 1599 banesa teke, të cilat do të përfundojnë brenda vitit. Kemi sot 28 kantiere ndërtimi në të gjithë Shqipërinë, ku përmenden lagje si lagjet e Kurbinit, të Fushkrujës, në Durrës, në Shijak, në Tiranë, në lagjen 5 Maj, në Kombinat, në Vaqar, që janë lagje të mirëfillta, të cilat janë të transformojnë gjithë zonën dhe që po ndërtohen sipas standardeve më të larta të ndërtimit. Gjithashtu rikonstruksioni dhe rindërtimi këtyre tipe banesave vazhdon me ritme shumë të kënaqshme dhe është një lajm shumë i mirë dhe fakti që fal një vendimi të Këshillit të Ministrave për t'u dhënë totalin e kostos së ndërtimit të gjitha atyre familjeve që duan të përshpejtojnë procesin e rindërtimit. Tirana ka qenë edhe një nga zonat që shprekur më së shumti, edhe për shkak shtrirjes gjeografike për ndërtesat vjetra, por edhe për shkak të lagjeve të cilat u prekën. Dhe u dëmtuan një sër banesash dhe po ashtu edhe objekte publike. Me dorëzimin e dokumentacionit të gjitha atyre familje, 2890 familje marrin bonusin e qeras për një vit, sipas vlerës së tregut të lirë, dhe ndërkohë gjatë gjithë këtij viti ka vjuar puna për rindërtimin e banesave. Fal këtij procesi rindërtimi nuk përfitojnë vetëm familjet e prekura direkt, por gjithë ata që do të jetojnë në ato lagje të cilat do të jenë në procese transformimit të cilësisë për komunitetet e reja. Të nderuar kolegë, Shqipëria tashmë është kthyer në një kantier të vërtet ndërtimi dhe kjo do të sjellë përfitime për vendin dhe ekonomikisht. Kjo nuk është fushat, por është reagimi i menjëhershëm dhe vijimësia e reagimit dhe mbështetjes për gjithë qytetarët të një qeverie që punon për popullin e saj. Të nderuar kolegë, në mandatin e parë, kjo majorancë arriti të stabilizojë financat nga kolapsi i borxheve. Në mandatin e dytë me plot gojën mund cilësohet si mandati i punës, i transformimit që pavarësisht sfidave vazhdon ende. Ndaj të nderuar kolegë, nëse data 25 prill për opozitën është një datë llotarie, për Partinë Socialiste për këtë majorancë është një ditë më shumë për të vijuar në procesin transformues të vendit dhe më shumë punë për të qenë pranë të gjitha familjeve shqiptare. Ju falenderoj.